بسم الله الرحمن الرحيم Falenderimi takon vetëm Allahut, i cili është ai Allahu që fal mirësisë ti për mbushen të mirat. O Allah, Zoti njerëzve, largoje sëmundjen, shëroje atë, ti e shëruesi, nuk ka shërim veç shërimit tëndë. Shëroje me një shërim të plot, të tillë që nuk mbetet më sëmundje. O Zot, paqja qoftë bi banorët të varrezave, prej besimtarëve, muslimanve, pa dyshim edhe ne në dasht Allahu Azze ve Gjell, do t'ju bashkan gjitemi juve, e lusim Allahun që të nëmbroj ne dhe juve. Falenderimi i takon vetëm Allahut, Zotit botëve, të gjithë më shirëshmit, më shirëplotit, sunduesit të ditës gjykimit, nuk ka të adhuruar të meritushëm përveç ti. Ai Allahu vepron çfarë të doj, o Zot, ti Allahu, nuk ka të adhuruar të meritushëm. Përveç teje, ti je i pasuri, e ne jemi të varfër, zbrit mbi ne shiun, dhe bëja atë që zbrite fuqi për ne dhe të arri për një kohë të konsiderushëm. O Allah, fale të gjallin ton, dhe të vdekurin ton, të pranishmin prej nesh dhe atë që sështi pranishëm prej nesh, të voglin ton dhe të madhin ton, mashkullin dër ne dhe atë që është femër. O Allah, kujdo që do t'i japësh jetë prej nesh, bëje që të jetoj në islam, dhe kujdo që do t'i marrësh shpirtin prej nesh, bëje që të ndroj jetë duke pasur iman. O Allah, ne të kërkojmë prej mirësis, nga e cila të ka kërkuar pejgamberi yt Muhammedi sallallahu aleyhi vësallam. Dhe strehohem të këti, që të nëmbrosh prej të keqes nga e cila është strehuar të këti, që të nëmbrosh pejgamberi yt Muhammedi aleyhi salatu vësallam. Ti a i cili i kërkuat ndim, ti e garanton arritjen, nuk ka dyshim gjendje dhe as fuqi, për të bërë diçka përveç se në saje të Allahut. O Allah, unë të kërkoj nga mirësia, nga e gjitha ajo, e momentit apo e së ardhmes qoftë, ajo që e di dhe ajo që nuk e di, dhe strehohem të këti, të më mbrosh nga e keqja, nga e gjitha ajo, e momentit, apo e së ardhmes qoftë, ajo që e di dhe ajo që nuk e di. O Allah, unë të kërkoj xhennetin, dhe çdo fjalë e vepër që afron tek ai. Unë strehohem tek ti që të më mbrosh nga zjarri, dhe çdo fjalë e vepër që afron tek ai, dhe kërkoj që çdo vendim i yti që ke vendosur për mua të jetë për mirë.